Humbi jetën me motor në Itali, miku i Kosovarit i pikëlluar, sot do të shihnim ndeshjen bashkë. Një 41 vjeçar identifikuar si Flamur Krasniqi humbi jetën në një aksident me motor në Itali. Ai kishte kaluar mbrëmjen me kolegët duke darkuar në Montepera dhe të gjithë kishin vendosur të bënin ngjitje me motora dëbore. 41 vjeçari nga Kosova humbi kontrollin e mjetit, pavarësisht ndryhyrjes në vendngjarje me helikopter, ai ndroi jetë. Flamuri ishte me origjinë nga Kosova dhe një ndryshe si muli. Prej fëmijërisë ai u largua drejt Zvicrës. Familjarët dhe miqtë janë përballur me një tragjedi të madhe. Miku i tij, prej 20 vitesh Mauro Maxhuli, ka shprehur sa i dëshpëruar është për ikjen e tij, duke thënë: "Ai ishte një tifoz i futbollit i Milanit ton. Sonte, mbrëmjen e kaluar, duhet të kishim shkuar në Milano për të parë derbin së bashku. Futbolli mbeti një pasion." Muli atëherë zgjodhi një rrugë tjetër. Ai ndoqi qendrën tregtare profesionale të Lugano, duke u bërë një konsulent i vlerësuar i shitjeve. Ai ishte një person fantastik i shkëlqyer dhe shumë i dashur. Fëmijët e mi e quanin Xhaxha. Kemi pasur një marrëdhënie shumë të ngushtë që është forcuar ndër vite. Ai ishte shumë i lidhur me familjen, një njeri me vlera të shëndetshme. Ishte gjithmonë i gatshëm të ndihmonte të gjithë. Ishte shumë vetmohues, ka thënë ai.